A kam po burrat nëpër oda kur ka pas darsëm, a keni lujt naj loja? Po, pizhona, gjeta, Pizhona, dëmina, qysh ja, po, ajo kanë loja. Edhe i knojshin bile. Çka i kanë knu? Ty atë kanë ngusë naj sen si dhonë? Ja. Po s'kum pas nga më rajt me ta hiç. A, Unë e 37 vjetë gurbet e kam. 37 Po. vjet. E pse shkove në gurbet? Këva kom, s'kam mja konë qashtu. I darë janë njerin. Prej kushteve, a? Pa, pe kushteve, jo që jena konë qashtu. Pa, atër koha ka lypë qashtu. Kushtet janë konë pak matika. Na toke të e kena pas bë. Po kështu rroka s'kena pas. Ta në rritëm 10 herë, jetë edhe shku në tonë për puna, shku me që. Sot i kem punë birin. Tanë në shpjetë, se më në kem, tanë tjerë kanë shpjetë e veta. Që. Ma sa vjete u ktheve në Kosovë? Jo, për para lufte më kthye. Para lufte, a? Në Beograd kom punu 25 vjetë. Po. Para lufte, unë e mota në s'kom punu, se në po adakat njera, kom shërbime që më konë. Po. So për lufte më konë këtu. Këtu jem konë refugjat ma Maqedoni. Po. A, a e ka në ushtri? Po, që 18 muaj. 18 muaj. 18 Si që kaluve ata muaj, ushtari 18 muaj? Mirë, e këna kaluan atër. Atër e konë njajtë, atër e konë plazë në bashkim, Po. atër s'ka pas dallime. Tash po më në konë ke që mon dallime të bonë. Ma që rëkë Milloshi. Se për para konë njajtë, a qenë punë. Në këtë farë dallime s'këna pas. Ja. Njëjtë si ai si unë. Ata në halakat ke hinë. A hinë është i re këto se li aty. Çfarë rregulla i keni pas? Mirë. Henë këna pas mirë, kejtë gjithë ku këna shku kuzhina si këna pas tërat. Po. Plenë këna pas edhe të më ndjemje ku na shku. Se na e na shku ka mos, na s'kena punu veç me vend. Në atë kohë sa e ka në ushtria, e leshin familjarët marrë me të vizitu me të pahe? Ja, se s'ka pas ka mos, më në veç ato shtëpia. Sa ditë na ishin? Po dy javë punesha, dy javë isha ato shtëpia, se unë e kom pas punën që asë sojs. Po. Dy javë në shtëpi, dy javë këtu. Unë e pej, gjashtë në sabah, gjashtë në aksham përshesha, edhe nxënësa orarin e orëve nëse plota, edhe vesha për shtëpi. Për kënd ka marrë malli ma shumë se e ka në ushtri? Po, për ka? Për kënd? Atëherë kom pas babën e nonën, o nonën kom Babën e vjetë. nonën. Nonën me nonën kom qërë shumë vjetë. A ki naj këshill, naj diçka, naj dhurat, naj kujtim që e man men prej tyne, naj fjalë të mirë që ta kanë A, thonë? Fjalla të mira, po. Çka të kanë thonë? Ata gjithë e kanë re për me konë i mirë me çdo kënd, Po. mos me bo fjalë. Fjalën dhe, fjalën i mirë, tamël. Se je fjalën e thatë, po tamël më jalon si kur qepin në sherbet. Po. Qashtu është se. Qysh i kanë pas raportin baba me fëmijë këtyne? Mirë, mirë. Nona e me 11 fëmijë ka pas. 11 fëmijë. 5 jenë gjallë, 6 i kanë pati. 5 dhanin, 11. Qysh ja ka dalë me 11 fëmijë? Mirë, pa, pa atëra konë qashtu jeta ma. Ta fëmija, pa i gjysë e ndjek 5 muaj, të mjek s'ka pas, kërë gjë, ja. Po. E Qysh ja ka shkru përënia atje. Çka bën gjatë ditës ti apo ka? Unë asem që të më kafe rri, kafe adhatë që shpia, edhe dalë në 10 e 15 dalë në pëdirë. Unë në kafe kesh, pe qera me qatë parmiku që aty, a shkej Prishtinë për këdhjena apet. Kafe rri. Tjetër çka bën, a del me eca, çka bën? Po, dalim, po, po. Saba dalim, me nakshëm dalim, me masë të hamë buke, masë të dalim. A ki naj shok të ngushtë? Po, Ka? po, ka. E kam një për shkej Prishtia. Ha. Jo, jo, shok, janë të mirë. Edhe qa që kam, se njëna ka dekë, shku. E a ka pas shoqnima të vërtet atëherë në atë kohë atash? A që se? A ka pas shoqnima të vërtet, ma të sinqertë atëherë atash? Atëherë që një konë ma kom pak, ta që në pak ma, Pse? ma e lirë tash, më në zanë që shohet në tash tash. Se shohet që se të ndërë me kore, që ke kore, ai shohet nuk është. Shohet që është pa kore që rënë pa fibla. Shohet që me kore nuk është aq ai. Sot baba kjes kjes, atë hajtë me heqë më tina. Ashtë ja, po më. Shtë më. Ku dilni me shokun ma shpesh? Këtu më po djevë rri, ma shumë. Po do jeni, Po djevë. Po djevë, kafe. Qëtë kafe, qashtë kafe, qëtë. Po ka këllore, po pa që më tina. A ki naj mesazh për rini? Për rinia, Po rini kam qef veç me konë rinia mirë, me konë pjatë, mos me konë të rrugëve, mos me konë këmërgji, mos me konë rakitgji, me konë rinia rini. Që me pas hije, atë e donë edhe për rinia të. Po. A e këmërgjia e rakigjia s'ka pjati, për aty në drogagjive, në drogagjia që po thve. Ja për sot, çka po njën sot? A po njën çka mos? Po. Atër s'ka pasur. Atër ka një njeri, ka komandu, qyre një shtet që s'ka zë shpije, aty bukë s'ka. Çka kishe ndryshu ti në këtë vend? Ha? Këtë vend, ha? Këtu me pas, qyre me pas një qeveri ma të mirë pak. Kjo qeveri, sa? Kjo qeveri është, qeveria tash u bo biznes. Po. Tash biznes u bo kjo. Si kur ke shpia private, kur Qashtu u bo tash. Qështu. A ki naj mesazh për familjarët e tu? Për familjarët, mesazhin e kom shumë të mirë. Sa dhe e mirë, janë së nasë shumë, kur gjithë në ta, një djalë e kom Gjermania, është me grua me fëmija atje. Edhe vetë shkaj ka, edhe atje shkaj vetë. Qysh e ka lënë atje? Mirë, mirë. Mirë, po dhe unë edhe vetë kom punu edhe atje pa. Edhe atje, ha? Edhe një rak jam ka unë, kom. Ka. Faleminderit shumë për juve. S'ka për se.